Nisma ligjore për hapjen e dosjeve dhe lustracionin është dorëzuar sot në kuvend. E artuar nga grupi për të drejtat e njeriut në bashkëpunim me ishte për ndjekur dhe student të dhjetorit, kjo nismë synon hapjen e dosjeve shkëputin e Shqipëris nga e kaluara dhe ecjen e saj drejt bashkimit e Europian. Një nga shtetet që ka kaluar ligjin e lustracionit është Gjermania, ku edhe nisma ligjore është bazuar. I pranishëm në aktivitetin jo komunizmit, ambasadori gjerman Helmut Hoffmann tha se hapja e dosjeve është një proces i rëndësishëm për mjaft i vështirë për vendin. E di që kjo është shumë e vështirë, por e rëndësishme. Nga eksperienca gjermane them se ky është një projekt i vështirë. Ka qenë e vështirë sepse akoma Gjermania po përballet me këtë problem. Nuk është një problem vetëm i parlamentit apo shoqërisë, por edhe familjeve për të përballuar të kaluarën. Një prej studenteve të dhjetorit, tashmë deputete e Partisë Demokratike Mesila Doda, tha se ligji për hapjen e dosjeve dhe lustracionin duhet të votohet në parlament me votat të majtëve dhe të djathtëve. Doda e bëri thirrje kryeministit të mbajë qëndrim ndaj figurës së Enver Hoxhës, që sipas saj është kriminal para dhe pas luftës. Ky ligj i sotëm është i plot pikërisht për këtë arsye, sepse bën pjesën e parë pra që ka lidhje me hapjen e dosjeve dhe më tutje është pjesa e lustracionit pra e atyre oficiarëve. Nuk mund të vazhdojnë dot më dhe të jenë pjesë e politikës, pjesë e institucioneve të drejtësisë, parlamentit miratoi një rezolut dhe t'i heqë gjithë ato oficje që kemi thënë, që ende ish diktatori i ka të jap votat dhe të miratoj këtë ligj i cili do duhet që të kaloj me votat e gjithë parlamentit, të majtës dhe djathës. Këtë herë në ligjin për lustracionin përfshihet edhe hapja e dosjeve. Nismëtarja e këtij ligji Elsa Ballauri deklaroi se ky ligj duhet të miratohet pasi duhet pastrohet shoqëria shqiptare nga e kaluara. Deputeti PDU-s Shpëtim Idrisi deklaroi se hapja e dosjeve është një domosdoshmëri dhe se dalja në dritë të vërtetave do të na bëjë mirë të gjithëve.